Përgjatë tërë qëndrimit të saj plot ule ngritje në shtëpinë më të famshme në Shqipëri, Briken Astelmani përmendte për arreshtur vetëm një emër si pikën e saj më të dobët, vëllain e saj Brikendin. Donso u surprizua her pas here me dashuri dhe mbështetje nga jashtë, fancat mbeten disi të habitur që ai nuk i shkoi asnjëherë nga afër për ta takuar dhe për t'i dhënë kuraje në asnjë nga spektaklet. Përveç lidhjes së tyre mjaft të ngushtë dhe tepër speciale, një detaj tjetër pikant që u bë shpesh kryefjalë në atë periudhë ishte xhelozia e Brikendit për të motrën, një fakt që Brikena nuk ngurodhte ta theksonte dhe ta kujtonte vazhdimisht Mateos gjatë ditëve të tyre si çift brenda shtëpisë më të vëzhguar në Shqipëri. Sidoqoftë, pritjes dhe kurreshtjes së zjarrt të ndjekësve në fundi ka ardhur fundi. Pas shumë kohësh mbajtë larg syrit të publikut, Bukuroshe ka vendosur të ndajë një foto të radhë për krah Brikendit në rrjetet e saj sociale. Në foton e publikuar, vihet re ngjashmëria që ajo ka me të vëllain e saj. Në ato u tregojmë se Brikena dhe Mateo patën një lidhje dashurie, për sa kohë ishte brenda shtëpisë më të famshme me Mateo Borri, por me sa duket, pas daljes gjërat mes tyre nuk shkuan mirë dhe tani më ato janë të ndarë.